Thellë brenda pyllit më të vjetër dhe më madhështor, në ndrënjët e pemës më të lartë, më të madhe dhe më të vjetër, jetonin zana të bukura shumë ngjyrshe. Çdo zan zotëron të fuqi unike ngjyrash. Detyra e tyre e përditshme ishte të jepnin ngjyra mbi të gjitha gjërat përreth tyre, duke përdorur fuqitë e tyre. Çdo vit do të kishte një seancë përmbledhëse për të parë se kush kishte përdorur më shumë ngjyra se vitin e kaluar. Dita e përmbledhjes së fundvitit po afrohej dhe si zakonisht, dy ngjyrat më spikatura ishin roza e Pinkelit dhe bluja e Blue Eras. Oh, Pinkel dhe Blue Era, po ndjekin sërish nga hapur njëra tjetër në tabelën e renditjes. Por ndërsa po i afrohej fundit, po thuaj se çdo vend që kishte nevojë për ngjyrë ishte mbushur. Më duhet të gjej më shumë vende pa ngjyra. Unë me siguri do të kaloj Blue Eran. Dëshiron të më kalosh mua, ha? Në ndëroje. Për shkak të kësaj konkurence, dy zanat nuk ishin shumë miqësore me njëra tjetrën. Madje duke nga cmuar në eshtje njëra tjetrën, sa herë që i e për rasti. O jo, çfarë po bën? Mirë, vetëm prit atë. Je lodhur duke jetuar? Pa pritur, dy ngjyra ndërvepruan dhe u bashkuan me njëra tjetrën, duke krijuar një sferë të madhe fuqie që filloi të rritet, duke e thithur objekte të tjera brenda. Ndërsa ajo fuqi gradualisht humbi kontrollin, befas, zana e Elberit u shfaq si një rreze e ndritshme drite. Forcat e errta zhduken më një herë. Sfera e fuqisë gradualisht u tkur, më në fund shkëlqeu fort përpara se të zhdukej. Gjëja më e mrekullueshme ishte se ajo përzierje kaotike ngjyrash lindi një tjetër zan. Zana e vogël kishte tre ngjyra mbi të: roz, jeshile dhe vjollc, të krijuara nga kombinimi i dy ngjyrave. Unë të quaj Pinlu. Unë i sjell detyrën që të dyjave që të merrni përgjegjësinë për të ushqyer dhe udhëhequr Pinlun. Megjithatë, të dy zanat nuk u kënaqën me këtë vendim të zanës Ylberit dhe e lanë Pinluenën të udhëtuar. Një ditë, ndërsa zana Blu po përqendrohej në gjetjen e vendeve të paprekura nga ngjyrat, ajo mori papritur një letër që pretendonte se ishte nga një shtrik pylli. Për bluarën e shkëlqyer, zemra ime është e mbushur me admirim për bukurinë magjike që zotëron. Do të isha e nderuar nëse mund të vizitoje dhe të jepje një ngjyrë blu të freskët dhomësime të re. Blue Era, skeptike, por e shtyr nga rivaliteti i saj me Pinkelin, mendoi: vetëm pak më shumë dhe unë do të kaloj Pinkelin. E po, atëherë do të rrezikoj. Siç përshkruaj në letër, ishte një shtëpi krejtë të re dhe më rëndësishmja, aty nuk ishte asnjë ngjyrë. Wow, e shkëlqyer. Pas përfundimit të kësaj dhome, Pinkeli mund vetëm të ndërroj të më kaloj mua. Në pamundësi për të pritur më, ajo filloi shpejt punë. Por kur arriti në gjysmë të rrugës, pa pritur u ndesh me zanën roz. Blue Era, pse je këtu? Unë duhet të bëj këtë pyetje. Pronari i kësaj dhome më dërgoi një letër duke më ftuar dhe mendoj se nuk ka vend për ty këtu. Nëse ke pak arsye, duhet të kthehesh. Në fakt, ti je ajo që duhet të kthehesh. Në vend që të sqaronin gjërat, ato supozuan se tjetra po i konkuronte dhe me njëherë u përpoqën të rifitonin të drejtën për të ngjyrosur dhomën. Pa pritur, një zhurmë bëri e unë diku në cep të shtëpis. Kush është? Jam unë, Pinlu. Apo më ndjek? Jo, më falni, por u shqesova për ju të dyja. Ndaj e ndoqa dhe pa dashje kuptova që të dyja morët e një të letër. Kur të dyja kuptuan se ishim mashtruar, me njerë deshën të largoheshin, por dera unë bëllë pa pritur. Një fytyrë e çuditshme u shfaq, duke shkaktuar panik te të tre zanat. Ajo fytyrë ishte ajo që u kishte dërguar letrat të dyja zanave, zana e errët. E vetëdijshme për rivalitetin mes dy zanave, ajo i përdori qëllimisht për të ngritur një kurth. Ato dy konkurrente me siguri do të bien në grand skuntime. Kur të kem energjinë e tyre, do të krijoj një fuqi që mund të thith të gjitha ngjyrat nga kjo botë. Ngjyrat, pikërisht ajo që më bëri të duroja urejtjen e pa fund.
Oh, zemra ime është vërtet e verbër. Për pak pa mboshe, e kam shtyrë botën shumë gjyshe në një situatë rrezikshme. Të kërkoj sinqerisht falje, Bluera. Jam unë që duhet të kërkoj falje, Pinkel. Oh, faleminderit ju budallaqe. Mos marveshja juaj më ka ndihmuar shumë. Tani, ndonë shpejt o naive. Të dyja u përpoqën të kapeshin pas njëra tjetrës, por ato nuk mund të rezistonin fuqisë pa masë të zanës serët. Në të moment, Pin Luej ishte gati të ndrynte. Pinkel dhe Bluera u përpoqën me nxitim ta pengonin. Pinkel dhe Bluera u bllokuan të pafuqishme nga zana erët në dy shishe misterioze, ku çdo pikë fuqie prej tyre thithej gradualisht. Kur u zhduk ngjyra e fundit, ato u bën si piktura të zbehura, duke humbur vitalitetin, duke u heshtur sikur fryma jetës të mos ekzistonte më. Dhe pastaj, zana erët, me një përshpëritje misterioze, shtoi pak magji te erët. Pa pritur si askund, u shfaq një sulli magjike që rrotulloi me thithje të tmerrshme. Ndërsa gjërat vazhdojnë, nuk do të kaloj shumë kohë përpara se piktura shumë gjyshe e botës të humbas. Atëherë do të shihni kush guxon të nënvlefësoj fuqinë e ngjyrës së zotëroj. Në tokën e Elberit, njerëzit ende nuk kishin kuptuar asgjë të pazakontë derisa nga një distancë një objekt i çuditshëm po lëviste me shpejtësi drejt tyre. Çfarë është ajo të gjithë? Njerëzit ende nuk e kuptuan se ishte fatkeqësia e tokës shumë ngjyrshe, derisa sfera e pushtetit fshiu gjithçka. Zanat e ngjyrave vetëm atëherë kuptuan seriozitetin e situatës. Me një friksuara, duke ikur në kaos. Por ato nuk mund të shpëtonin fuqisë së saj. Zana e Ylberit të mbëriti me nxitim për të ndaluar komplotin e erët që po shpalosej. Megjithatë, për shkak se sluia përmbante fuqinë e dy zanave me ngjyrat më të forta në tokën shumë gjyshe, dhe u përforcuar shumë erë, ajo neutralizoi lehtësisht fuqinë e zanave të Ylberit. Pa me rezistencë, sfera e pushtetit vazhdoi të fshihte dhe të ishte të gjitha ngjyrat e tokës shumë gjyshe. Kur kaloi sfera erët, zana erët doli me një fytyrë të kënaqur. Jo, a nuk është zana erët e lindur në të njëjtën kohë me mua? Edhe pse ishin motra, ngjyrat e tyre ishin shumë të ndryshme. Zana Ylberit, me ngjyra të ndryshme, ishte më e kërkuara, duke bërë zanën e erët të ndihej keq dhe e padrejtë, ndaj vendosi të largohej. Do të vinë një ditë ku fuqia ime do të arrijë kulmin e saj dhe do të kthehem për të kërkuar akmarrje. Një botë pa ngjyra nuk do të ketë më padrejtësi apo diskriminim. Në atë moment, sfera e fuqisë ndjeu një burim të fortë ngjyrash nga zana erët dhe befa u kthye pas. Stuja fshiu papritur të gjitha ngjyrat në zanën e erët, ndoshta për shkak të nxitimit. Pasi zana erët nuk e kishte llogaritur këtë pikë. Për sa kohë që unë marak, është kosto e pranueshme për të paguar. Motër, të gjithë të kanë kërkuar për shumë vite. Për shkak se asnjë ngjyrë nuk është e parëndësishme, çdo ngjyrë ka të njëjtën qëllim për ta bërë botën të bukur. Eseza është gjithashtu një nga ngjyrat që mahnit të tjerët me joshje dhe misterin e saj. Për më tepër, të kam admiruar gjithmonë, sepse ndërsa ngjyrat e tjera duhet të mbështeten në dritë për të shfaqur veten, ti ruan thelbin tënd pavarësisht nëse ka dritë apo jo. Ditën që u largove, edhe toka humbi një pjesë ngjyrës të saj të pasur. O, qiej, i kish kuptuar të gjithë. Unë kam bërë një gabim të rëndë, Zanë Ylber. Në këtë moment, në shtëpinë e zanave të erta, Pin Lue, e papenguar më nga magjia e zanave rozë dhe blu, arriti të shpëtoj. Zana e vogël u përpoqët të shpëtoj të dyja, por më kot. Shpejt, shko para lajmëroj të gjithë në tokën shumë gjyrshe. Po, por ju të dyja. Ne mund të durojmë, ti thjesht shko shpejt. Me të dëgjuar këtë, Pin Lue e fluturoj me bindje. Por në gjysmë të rrugës, ajo pa tornadon që kthehej nga drejtimi i tokës shumë gjyrshe. Duke kuptuar se ishte tepër vonë,
A ishte gati të ishte dorë kur një zë i ahoi në mendjen e saj. Fillimisht nga zana blu dhe më pas nga ajo roz. Që kur e krijuan atë, ato mund komunikonin me njëra tjetrën në mënyrë telepatike. Pilu, ik shpejt larg. Mos lejo që sfera e erët e pushtetit të afrohet për të ruajtur ngjyrat e fundit të botës. Kërkoj falje që të kam krijuar pa dashje, më pas të kam lënë pas dore. Pilueja ime qor. Duke dëgjuar të dyja, duke kujtuar lindjen e saj, Pilues papritur i lindi një ide për të thyer sferën e pushtetit. Pse nuk bëj atë që bëri Zana Ylber? Absolutisht jo. Edhe përëndesha Ylberit nuk mundi ta ndaloj tani, kështu që si mundet Pilu me fuqinë e saj. Po sikur ta thoj nga brenda? Për më tepër, brenda stuis ka shumë fuqi nga zanat e tjera. Nëse mund ta shfrytëzoj, mund ta kthej sferën e erë të pushtetit. Por kjo është jashtëzakonisht e rrezikshme, për të mos përmendur rreziqet e mundshme brenda, dhe çështja e madhe është se si të futemi brenda pa u rrëmbyer nga stuia. Në atë moment, Pinlues papritur i kujtuaj imazhin e shtëpisë që të dyja kishin dekoruar së bashku më parë. Ajo shtëpi do ta ndihmonte për ta mbrojtur atë në një kohë. Pas i vendosi, Pinlue pa hezitim shpërfili këshillat e Pinkelit dhe Blue Aras. Ajo u hodh shpejt në shtëpi, duke mbledhur gjitha forcat për të ngritur shtëpinë. Pastaj me një shpejtësi maramense, ajo nxitoi në qendër të sferës magjike. Pas strehjes së shtëpisë, ajo rëshqiti me lehtësi brenda. Siç parashikoi ajo, brenda ishte një hapësirë e madhe që përmbante shumë sfera shumë ngjyrshe. Ajo filloi të mbledhë të gjitha sferat, dhe sferat shumë ngjyrshe u rritën gradualisht, por ende nuk ishte mjaftueshme për të shkatëruar sferën e erë të pushtetit. U mund ta bëj? Në atë moment, Pinlue pa hezitim u zhyt në sferën shumë ngjyrshe dhe lëshoi burimin e saj të vogël të energjisë. Jashtë, sfera e zezë ishte ende gjithë përfshirëse. Papritmas rrezet e dritës nga brenda filluan të shkëlqejnë. Si të tilla, rrezet e dritës u rritën, më në fund, sfera e energjisë së erës u shkatërrua plotësisht. Stuja e zezë u zhduk, dhe ishte gjithashtu momenti kur një shi shumë ngjyrësh ra në tokë. Çdo gjë gradualisht rifitoi ngjyra të bukura. Zanat shumë ngjyrshe përqafuan me gëzim njëra tjetrën nga lumturia. Pinkel dhe Blue Ara gjithashtu kishin forcë mjaftueshëm për të çliruar. Megjithatë, zana Pinlue ishte zhdukur plotësisht në atë sferë energjike. Të gjithë u pikulluan jashtëzakonisht nga sakrifica e zanës së vogël. Mbeti vetëm një krah i vogël. Gjatë kohës që studioja magjinë e erët, mësova se si të ringjallja një zanë e ngjyra. Mendoj se mund të përpiqem të korrigjoj një pjesë të gabimit tim. Pra në ndrejtimin e zanës së erë dhe me vërtike kolektive të gjithëve, zana Pinlue u ringjall nga dal nga krahu i mbetur. Të gjithë përqafuan njëri tjetrin me gëzim. Që atëherë, Pink dhe Blue dashuruan më shumë dhe nuk u grindën më. Njëherë një kohë në një mbretëri të largët, jetonte një princeshë e bukur me emrin Roza. Ajo ishte shumë arrogante dhe dembele, nuk bënte asgjë përveç se të rregulloi. Tash themet për bukurinë e saj u prapën në të gjithë mbretërinë. Shumë të rinj nga familja aristokrate donin të martoheshin me të. Megjithatë, me temperamentin e saj të pabarabartë, Roza gjithmonë shfaqej me një gjendje të çuditshme. Dëshiron të martohesh me mua? Baba, do të martohesha me dikë që është i gatshëm të varrosë të gjallë me mua vetëm nëse vdisja unë e para. Vajza ime, si mund të thuash një gjë kaq të keqe? Po tallesh princesh? Se e doje? Nëse dikush më do, zemra e ti do t'jetë e imja. Atëherë, kur të ndahem nga jeta, cili është kuptimi i jetës së ti? Përkundrazi, nëse buri im vdes i pari, unë jam e gatshme të shkoj me të në parajs. Të gjithë burrat kishin frikë nga gjendja e princeshës. Të gjithë u dorëzuan. Me tiparet e saj, vajza ime do të duhet të paguaj çmimin më vonë. Në atë kohë, ishte një mjekiri me emrin Leon. Ai jetonte në një fshat të vogël larg mbretërisë. Çdo ditë, ai mjekonte njerëzit e varfër pa u kërkuar atyre para. Një ditë, Leoni papritmas dëgjoi se princesha po kërkonte një burr, por ajo kishte një gjendje shumë të çuditshme. Duke pasur ndjenja për Rozën për një kohë të gjatë, Leoni ishte shumë i lumtur që e dëgjoi këtë.
Se varos është i gjallë me të, unë nuk kam frikë. Kjo do ndodhë vetëm njerë një jetë. Po të mos ishte gjendja çuditshme, nuk do të kisha mundësi të takoja kur. Për shkak se ai ishte shumë i dashuruar me Rozën, Leoni dukej se nuk ishte frikë nga asgjë. Ai vendosi të shkonte në pallat për të martuar me të. Përgjatë rrugës, Leoni duhet të përballej me një lumë të rrezikshëm, por vendosmëria e tij ndihmoi ta kapërcej atë. Pas një rrugë të gjatë, ai më në fund arriti në pallat për të takuar mbretin dhe princeshën. A është ende dikush që dëshiron të martohet me mua? Jam e sigurt që keni dëgjuar për gjendjen time, apo jo? Do të duhet të varrosesh e gjallë me mua nëse unë do të vdisja e para. Unë jam dakord. Roza, unë të dua dhe pranoj gjithçka për të bërë burri yt. Edhe kur të më varrosin të gjallë. Duke qenë dëshmitare e sinqeritetit të Leonit, Roza duhet ta pranonte atë. Mbreti u gëzua shumë. Ai bëri më njëherë një dasmë luksoze. Pas martesës, Leoni vendosi të kthehej në fshat me gruan e tij. Çfarë? Kjo është shtëpi e rënuar të përket ty? Që tani e tutje do të jetë edhe jotja gjithashtu. Jo, nuk mund të jetoj në varfëri si kjo. Ti nuk e asin shërbëtor? Ti mund t'i kërkosh babait tim të na ndërtojë një shtëpi të bukur. Jo, Roza, së bashku do ta bëjmë vetë jetën tonë më të mirë. Koha kalonte. Roza nuk i ndryshoi as pak qëndrimet e saj. Ajo ishte shumë dembele, arrogante dhe nuk bënte kur asgjë. Të gjitha punët e shtëpisë i bënte Leoni, por për shkak të dembelizmit, shëndeti i saj po përkeqësohej. Një ditë, Roza ishte shumë sëmur. Leoni provoi të gjitha mënyrat për ta kuruar, por ato nuk funksionuan. Mbreti e ktheu më njëherë në pallat për ta shëruar, por askush nuk mund ta shëronte sëmundjen e çuditshme të Rozës. Ditën që Roza ndroi jetë, Leoni ishte shumë i pikëlluar. Ai mbajti zi gjithë ditën pranë arkivolit të gruas së tij. Por mbreti i kujtoi ende premtimi dhe ëndrit të tij. Ditën që do të varroset Roza, Leoni do duhet të varroset me të. Kjo është ajo që duhet të bëj për të sjellë paqe në shpirtin e vajzës sime. Siç urdhëroi mbreti, Leoni dhe arkivoli princeshës u vendosën të dy në var. Ai uli mjerueshëm pranë arkivolit dhe nuk piu dhe nuk këngri asgjë. Disa ditë më vonë, kur Leoni ishte e raskapitur, papritur u shfaq vdekja para tij. Ti e vdekja, të përgjërohem, të lutem më merr mua në vend të Rozës. Unë jam i gatshëm të vdes për të. Pa, unë jam vdekja. Më emocionoi dashuria jote për Rozën. Vendosa t'i fal jetën kësaj radhe. I hidhi 3 pika gjaku në trupin e saj, dhe ajo do të jetoj përsëri. Leoni ishte vërtet i lumtur. Ai më njëherë hodhi 3 pika gjaku në trupin e princeshës. Për mrekulli, kur pika e fundit i ra në trup, Roza hapi syt dhe u ngjall sërish. Ku jam? Leon, nuk kam vdekur? A është ajo vdekja? Ti duhet të falenderosh burin tënd. Leoni nuk hezitoi të jetë të 3 pika gjak për të kthyer në këtë botë. A i me të vërtet të do, a e do t'ja të... Betohem për të gjithë zotat, duke të përfshirë edhe ty, unë e dua vërtet atë. Nuk ka problem, nëse nuk e do, mund t'ja kthesh 3 pikat e gjakut. Rojë dëgjuan zërin brenda, apën varin dhe pan princeshën e ndëgjall. Qiftit e sollën në palat, ata treguan historinë. Mbreti u gëzua për atë mrekulli. Leoni provoi gjithçka për të ndihmuar. Duhet ta kesh parasysh këtë. Po, baba. Disa ditë më vonë, ata i than lamtumir mbretit dhe u kthyen në shtëpinë e tyre të vogël. Ata i kaluan lumin me një varkë të vogël. Që kur u rikthyen në jetë, Roza filloi të ndryshonte. Dashuria e saj për Leonin paksoi dita ditës. Ajo harroi se sa shumë ai e donte. Duhet të jetoj sërish në varfëri me Leonin? Oh, e dashur, nuk mund të duroj të mendoj për këtë. Përgjatë rrugës, çifti vendosi të pushonte dhe të gjente një bujtin aty pranë. Ata pan një varkë luksoze. Shiko, ajo varkë aty është kaq luksoze, duhet të përkas një fisniku. Ke të drejtë. Ej, ka një bujtin atje, le të shkojmë atje dhe ta mësëpari. Kur hynë në bujtin, princi të pashëm Brunos i shkuan syt tek Roza. A i ra në dashuri me atë me njerë. Se ekziston një vajzë kaq e bukur?
ajo duhet jetë e imja. Por si mund t'i afrohem asaj tani? A ka ndonjë doktor këtu? Më ndihmo. Ka një person në një situatë rrezikshme. Të lutem, më ndihmo. Jam këtu. Un jam doktor. Më çoni në atë vend. I më prit këtu, të lutem. Për ekselencë, ai djalë u largua, shansi im tani. Përshëndetje bukuroshe. Un jam princi Bruno i vendit qinj. Ti je vajza më e bukur që kam takuar ndonjëherë. Mund të të ofroj një gotë verë? Mirë princ Bruno. Unë jam princesh Roza e kësaj mbretërie. Të lutem, ulu. Pra, ti je princesha e bukur Roza për të cilën të gjithë flasin. Është shumë kënaqësi që të takoj këtu. Me pamjen e ti të bukur dhe aftësinë për të folur, Bruno shpejt u bë intim me Rozën. Ajo foli me të për pak kënaqësinë e saj. Buri ime është shumë i varfër dhe unë duhet ta ndjek ato përsëri në një vend të largët. Pse duhet ta vuash këtë? Nëse pranon të vish me mua, do të jetosh në pasuri gjithë jetën. Vetëm unë Bruno të meritoj. Duke dëgjuar këto fjalë nga Bruno, Roza po luatej. Ajo pranoi të shkonte me të. Varka hodhi speranën dhe u largua. Kur Leoni u kthye, ai nuk e pa gruan e tij as gjikundi, duke ditur që ajo u largua me Brunon. Leoni shkoi më njëherë pas saj. Kur arriti pranë varkës së Brunos, Leoni bërtiti: Roza, të lutem ktheu përsëri. Leon, kthehu dhe jeto vetëm në atë shtëpi të varfër. Nuk mund të jem e lumtur nëse jetoj së bashku me ty. Këtu është një pakoari për të kompensuar. Të lutem, bëj sikur kam vdekur. Roza, më ke zgënjur. Nuk kam nevojë për arin tënd. Nëse nuk më do më, më kthe tre pikat e gjakut. Mendova se do të ishte diçka më e vështirë. Këtu janë tre pikat e gjakut tënd. Roza preu gishtin dhe hodhi tre pika gjaku për të shpërblyer Leonin. Çuditërisht, kur i ra pika e tretë, ajo ra në tokë dhe vdiq. Roza, çfarë ndodhi? Roza u zhduk në duart e Brunos dhe një kafshë çuditshme u shfaq para tij. Ishte një mushkonj. Roza u bë e tillë sepse tradhtoi dhe shkatëroi dashurinë e Leonit. Ti insekt i çuditshëm, largohu, dikush të më ndihmoj. Princi Bruno ishte shumë i friksuar, kështu që ai urdhëroi shërbëtorin që ta çonte varkën përsëri në mbretërinë e tij. Për shkak të mungesës së gjakut, mushkonjës si duhet gjithmonë të thithte gjakun e njeriu në mënyrë të fshehtë për të jetuar. Sa për Leonin, ai u kthye në vendin e tij dhe vazhdoi të mjekonte njerëzit. Leoni ishte i respektuar nga të gjithë dhe gjeti lumturinë e tij të vërtetë. Një herë një kohë, në një mbretëri, jetonte një mbret dhe dy princesha me emrin Rozi dhe Doli. Rozi ishte më e madhja, pa nën në moshë të re. Ajo jetonte me Njerkën dhe motrën e saj më të vogël, Dolin. Ndërsa Doli ishte një vajzë e bukur dhe përkëdhelur që nga fëmiria, Rozi ishte një vajzë e shëmtuar, kështu që shpesh veçohej. Mami, shiko, ajo mund të flas me zogjt. Se të intereson, as mos u mundo ta imitosh atë. Nuk dua të jesh e tillë. Fatkeqësisht, jo vetëm mbretëresha, por edhe princesha Doli e urrente princeshën Rozi, edhe shërbëtorët ishin të ftohtë dhe as që donin të ishin pranë një personi të shëmtuar si ajo. Shërbëtorët ishin të interesuara vetëm për t'i bërë lajka mbretëreshës dhe princeshës Doli, për t'i kënaqur ato. Përshëndetje mbretëresha bukur, princesha e bukur Doli. Duke folur për mbretin, ai ndonjëherë hezitonte ta prezantonte vajzën e tij Rozi, sa herë që kishte një lajmëtar ose mysafir nga larg për ta vizituar. Mami, ajo e bën këtë vend të dukej si një çerdhe. Me të vërtetë nuk ka kuptim. Më lejo të mendoj, si ta largoj atë nga këtu? Në fakt, princesha Rozi ishte një vajzë që i donte shumë kafshët. Shpesh mblidhte ushqime dhe mbetura dhe i sillte në dhomën e saj për të ushqyer zogjt dhe ketrat. Princesha Rozi është shumë llupse, a ka një bark pafund apo diçka tjetër? Prandaj ajo ka një trup aq të madh. Një ditë, mbreti dërgoi njerëz për të përgatitur një frutë të rallë të mbretërisë së tij, si dhuratë për vendin fqinj. Ishte një mangostin. E gjithë mbretëria në atë kohë kishte vetëm një pemë të mbjellë. Kujdes, zgjidhni 5 frutat më të mëdhaj edhe më të shishme. Kjo dhurat miqësie është shumë e rëndësishme. E bëra të qartë. Po, madhëria juaj. Në të vërtetë, Doli ishte vërtet e dashuruar me mangostinin. Megjithatë, kishte vetëm një pemë.
kështu që ajo mund të ndëronte vetëm për të. Gjatë procesit përgatitjes, princesha Doli planifikoi të ante pak. Ajo thjesht kërkoi të ante vetëm pak nga mangostini, më pas të linte një pjatë bosh për shkak të ëmbëlsisë së tyre. Papritur, mbretëresha u shfaq. Ajo u befasua duke parë princeshën Doli me lëvoshgat. Hej, a e di se këto janë dhurata për miqt? Por është shumë e shishme, mami. Në regull, më lërë ta mendoj. Kur pjata jo dorëzua mbretit për inspektim, a i zbuloi se kishin mbetur vetëm lëvoshgat bosh. Ha? Kjo është një fyeri për mua. Kush e bëri këtë? Ajo mund të jetë vetëm Rozi, sa po e pash të hynte në guzhin. Po, është e vërtet, e vërtet, edhe unë e pash në guzhin. Unë nuk e bëra, sa po mora disa copa buk, jam e pafajshme. Princesha Rozi mund t'i këngrën, ajo do t'i kështë ngrën gjithë ditën. Akoma e mohon? Të gjithë këtu mund të të shihnin, e papritur që je ka që shëmtuar jo vetëm nga pamja, por edhe nga shpirti. Ti nuk je e denjë të jetosh me njerës elegantë këtu. Rozi, tani e tutje ti nuk je me një princesh. Unë nuk mund të pranoj këtë. Largoj që këtu, tani! Rozi rathel në dëshpërim kur dëgjoi ato fjalë lënduese. Pas i unëzor nga palati, Rozi eci përgjatë rrugës kryesore. Vajza papritur takoi një koloni milingonash. Hej, milingonat vogla, çfarë bëndo? Shkatit i pirë qip, por folia jën sa po ushem, ne nuk tim ta përpallojmë shihun që po vjen. Rozi u mendua dhe indihmoj milingonat të ndërtoni një folet të re, për para se të binte shiu. Faleminderit, vajzë, ti shumë e sjellshme. Ne kemi mbledhur këto gjëra të bukura për ty. Të lutem, merri. Oh, ti, nuk të ndihmova për këto? Të lutem, mbaj ato. Udhëtimi yt është ende i gjatë, ato patjetër do të ndihmojnë. Gjithsesi, nuk janë të dobishme për ne. Nëse thua kështu, faleminderit. Ra breshër, por më pas rreth e erta u tërhoqën shpejt. Kur shiu pushoi, vajza vazhdoi të ecte dhe mbriti në një fshat të vogël. Vendi dukej se sapo kishte pësuar një dështim të tekorave, i gjithë fshati ishte i uritur. Ka një mungesë serioze të ushqimit. Më duhet të shes gjëra të vlefshme për të bler ushqim për t'i ndihmuar ata. Pa një pjesë të parave të fituara nga shitja e bijuterive, Rozi mundi të blinte ushqim për nevojat e tyre. I ndihmoi këta njerëz të rrisnin kapacitetin prodhues dhe të përmirësonin tekorat. Gradualisht fshati i varfër u pasurua, njerëzit u bën të lumtur. Që atëhere, shumë njerëz e njohën Rozin për mirësinë e saj. Ata e pëlqyen shumë dhe randë dakord të ndihmonin për të ndërtuar një shtëpi si dhuratë për Rozin. Për të falendëruar Rozin për ndihmesën që ta fshati ton gjatë ditëve të fundit, ne kemi kontribuar për ndërtuar një shtëpi për ty. Të lutem pranoje me gjithë zemër. Duke folur për mbretin, vetëm pak ditë pasi e kishte dërguar vajzën e tij larg, ai zbuloi se kishte marrë një vendim të nxituar dhe të pamenduar. Madhëria juaj, atë ditë unë pash vetë personin që preku tortën. Nuk ishte princesha Rozi, por princesha Doli. Mbretëresha ishte gjithashtu e pranishme në atë kohë. Ajo e mbuloi princeshën Doli. Shefi kuzhinës tregoi fshehur azi historinë se ai pa princeshën Doli dhe mbretëreshën, duke komplotuar qëllimisht për të dëmtuar princeshën Rozi. Se nuk the atëre? A guxon të marrësh përgjegjësinë për atë që sapo the? Madhëria juaj, isha shumë frikë për të vërtetën, por ndërgjegja ime nuk më lejonte ta fshija me atë. Më sillni mbretëreshën dhe princeshën Doli. Përballë zemërimit të mbretit, princesha Doli ishte e dobët dhe e friksuar, kështu që ajo rëfeu gjithçka. Isha unë jam gratë gjitha. A e di se çfarë krimi ke bërë? Jo vetëm ke shkaktuar krim, por edhe ke mashtruar dhe ke pasur plane të errta për të dashurit e mi. Do të jetë rada ime pas kësaj. Roje, çoni mbretëreshën dhe princeshën Doli në burg, të presin dënimin. Por... Mbreti u pendua. A i shumë erë dërgoj njerës për të gjithru vajzën e ti, por dështoj.
mbreti po bëhej gjithnjë më i dëshpëruar. Një ditë, vetë mbreti shkoi në një fshat për të gjetur vajzën e tij. Ai dhe shërbëtori kaluan pranë një fshati të vogël, por ajo që i ra në sy nuk ishte me një fshat i vogël si më parë. Ishte rritur në një qytet me shumë shtëpi të bollshme dhe komode. Sa e çuditshme, nuk e mbaja mend këtë fshat të pasur. Nxitoni, dikush të pyet se çfarë mrekullie ka ndodhur me këtë vend. Ishte një fat për ne kur ajo vajzë e sjellshme ndihmoi gjithë të tjerët duke marrë buzëqeshjen e tyre si lumturi. Nëse një vajzë e tillë mund të ndoj këtë tokë, atëherë vendi ynë mund të ngrihet. Mbreti, pasi dëgjoi shërbëtorin e tij të tregonte historinë, mendoi i trishtuar. Ai arriti në një shtëpi shumë të zakonshme, e cila qëndronte në mes të shtëpive të tjera të bukura, vendi ku të gjithë drejtuan atë, shtëpinë e Rozit. Mbreti trokiti në derë, i trullosur dhe i befasuar kur u shfaq Rozi. Ajo njohu baban e saj dhe emocionuar nxitoi për ta përqafuar. Pasi natë me vajzën e tij, mbreti mori një vendim për të rivendosur princeshën Rozi. Baba, duke shi lodhur, si ke qenë kohët e fundit? Rozi e kam vendosur, unë dua të bëhesh një princesh për sëri. Do të kthehesh me mua, apo jo? Ah, po, baba. Duke u përballur me shëndetin e tij në rënje, mbreti përgatiti një testament për të shpallur mbretëreshën Rozi në vend të tij. Yes. Ai e kuptoi gabimin dhe e dinte rrugën e duhur që të mund ta bënte mbretërinë e tij të ecte në rrugën e lavdisë. Rozi pranoi gabimin tim. Mbretëresha dhe doli ishin ato që kryen krimin dhe të futën në burg. Ato kishin plane të këqija dhe të akuzuan për atë që nuk e bëre. Unë dua që ti të jesh ajo që do të vendosë për dënimin e tyre. Mendoj, gjëra tashmë kanë kaluar. Falë kësaj, kam mësuar shumë gjëra dhe kam ndihmuar shumë njerëz. Pra, unë i falë ato. Që atëre, princesha doli dhe mbretëresha u liruan. Megjithatë, të dyja tani nuk janë më mbretëresh dhe princesh. Dhe u desh të largoheshi nga pallati. Megjithatë, kush e dinte historinë, nuk donte të jetonte me mashtruese të tilla të liga. Ata jo vetëm që përshmonin të ligjt, por edhe mblidheshin për të hedhur vezë dhe domate. Çfarë je duke bërë? Në nebi nuk e duruan dot të tur, ndaj u larguan në mesnat pa thënë lam të mirë. Pas vdekjes së mbretit, mirënjohja që populli kishte për Rozin e vendosi atë në krye të mbretërisë. Mbretëresha Rozi sundoi mbretërinë në paqe dhe bollëk. Mbretëresha Rozi! Mbretëresha!